S'kisha përgatitur se shpërzit. Diti me Labin isha, jo me Klodin, pse shpif tani për mua? Nuk jam tu shpif. No, no, ma ka shfrytzu, ka tentu me qitë keq në publik për buk. Alba, nuk e baj. As një dorë ka shkurgjo, më vjen shumë keq. Klodi, erdi Labi sot dhe më tha, dil nga kuzhina, dhe i thash më tha Diti. Po thash, po nuk, e, nuk thanë asë njoni jo. Po isha me Po Labin. urdhno bone. Ky më thoshte jo, Unë e thash Labi më thoshte asistencë jo. në kuzhinë. Edhe unë Në i informova që Diti më tha rri. Nalu. Po Diti më tha rri, i thash Labit. A arrite qëllimin? Jo. A arrite qëllimin? Çfarë qëllimi? Nuk I u me mora manipulu, Çfarë ku tregon me me tentu me... Njerëzidhoku kjo, ku e ka njerëzidhokun? A thash asistencë, the po du me gatu, thash plas me Klodin, po. Po, dhe unë nuk Unë fola me shkoja nej, Klodin. ti fol. Me Labin, jo me Klodin. Unë jam ai që flas, edhe s'ën ta nal Edhe kërkush. As Labi, ky, a- tha jo. okej. A më Labi më tha More, dil a nga ka mundësi? kuzhina. E, unë jam kapiten. Po mi më Labi më tha dil nga kuzhina. As njoni nuk dul kundër, do me thonë të vlerësoj. Labi doli kundra meje. Sene që i keni ju me zveti, mos më Po rasni nuk mu. të përfshiva ty, Pret pak, vetëm unë i thash s'kam Diti kurgjo, që më tha si as me ty, kapiten. as me këto, as me ato kungjat. Po, a ishe kapiten. Mos e me plas, A ishe une. kapiten. Po ju bëj A be, je me të dëshirë kapiten. dini. Dhe i informova Labin që ti si Ruajeni kapiten që respektin më që e the kam për mua. juve. Se ke që përdora emrin tënd, Diti mos.